Kush po don me të shkarku? Unë vlerësimi jam është mendoj paremisht politika, politika aktuale, apo pushteti, që qeveris me këtë ras me Ministrinë e Kulturës, është Ministri Hajrulla Çeku, ka fillu për shkaqe problemeve të menaxhimit të arkeologjisë dhe prej që ka ardhë Ministrë 2021, i kom qitë në tavolin problemet cilat nuk po mundemi me vepru. Edhe janë mbledhë që 3 vite gati po bohen, është një problem që i kom lodhë qytetarë të thonë vetur tereni nuk kemi që 3 vite. Vitin 2021 kemi pas 40 dit vetur tereni, edhe ato ndoshta në pjesën dimnore ku ne nuk na vynë, 2022 krejt 32-3 dit, edhe këtë vit po thuj se asë një muj fare, dhe është problemi tjetër i kodit bugjetor. Kemi pas gjiro logari, u patë nbyllë, ka dalë kod bugjetor, për institutin ne nuk e menaxhojmë fare që 3 vite. Menaxhohet nga pushtetin, mbrana në ministri, edhe problemi i projekteve që kemi pas në kontinuitet, sepse kur që më spashim bon, ne në institutin, në 4-5 vitet e fundit e kemi shpallë parkun e parë arkeologjik në Kosovë, Ulpiana, dhe e kemi hapë edhe kalane e Prizrenit, apo kështjellën Prizren. Dhe unë ka qenë prej projekteve tona ma madhore në këto 20 vjetë pas luftës, e ne, unë e kom grizonin shumë rjedhë shumë që pa vetura, pa kod bugjetor, pa kushte, me do regulore të shkarkume, nuk mundemi me vepru fare dhe qashtu ka ndo.